Në limitet a fatit ligjor për riksimin e opozitës nuk u vend për të evituar djegjen e mandateve. Kryeministri Edi Rama duket se do të ketë një përballje jo dhe aq të lehtë me zyrtarët e Parlamentit Europian, institucion që deri më tani demokratët e kanë kërkuar si garanci për të zënë sërish vendet e tyre në kuvend. Kreu i qeverisë shqiptare e ka udhëtuar drejt Brukselit për një seri takimesh që nisin me kryetarin e grupit të partive popullore europiane në Parlamentin Europian, Manfred Weber. Grupi i PPE-ve pako më parë bëri një rezolut në mbështetje të opozitës shqiptare, ku shprehte shqetësim për situatën politike në Shqipëri dhe dhunimin e opozitës në kuvend. Pritet që edhe në takimin me kryeministrin Rama, kreu i PPE-s të mos jetë larg këtij qëndrimi. Ndërkohë në ditën e dytë të vizitës së tij në Bruksel, kryeministri do takohet edhe me presidentin e Parlamentit Europian, Martin Schulz, ku pritet me interes qëndrimi që ky i fundit do të mbajë për bojkotin disa mujor të demokratëve. Vizita e kryeministrit Edi Rama në Bruksel vjen fill pas disa takimesh që në Parlamentin Europian patën disa deputet opozitar, të cilët thanë se kishin marrë garanci nga ky institucion për ndërhyrje në mënyrë që qeveria t'i krijojë kushtet opozitës për t'i rikthyer jetës parlamentare. Kryeministri Edi Rama është i ftuar të martën gjithashtu t'i drejtohet me një fjalë samitit Agenda BE Ballkani Perëndimor 2015-2020 që organizohet nga miqtë e Europës në Bruksel.